Ta 16 vjeçari që ndroi jetën natën e ndryshimit të viteve në Kurbin, pikërisht prej marrëzisë që manifestohet nga disa persona në Kurbin, duke përuruar festën e madhe të ndryshimit të motorëve me Kalashnikov, nuk e meritonte këtë fund. Dhe prej faktit se familia e tij ka hequr jo pak taksirate, nuk di si ta ngushëlloi babain e tij, Drecën, një person aq i dashur dhe punëtor, kushuriri im, që me jetën ndershme në kufit ekstrem të mbietesës, ja kishte dalë të përballonte dhe fatkeqësitë dhe jo pak probleme që e kanë ndjekur familjen e madhe të tij prej vitesh. Klejti ishte gëzimi familjes, si shuar padrejtësisht mbi çatin e shtëpis, kur të gjithë e prisin në sofrën e festës, ndërsa e gjetën lartë në taracë në sofrën e vdekjes të goditur nga ndonjë plumë qorë, si pas gjasave që derdheshin pa adresë si thandej Kurbinit. Kur Drecin do zëmend si shqiptar për të mos ju drejtuar armëve edhe për festa, ka shkruar i revoltuar gazetari për vdekjen tragjike të 16 vjeçarit.